Hej! Mirëmëngjes miqi. Ju uroj një super ditë dhe një super javë. Ne kaluam një super fundjavë në një trajnim fantastik të Avinash Anandës. Nuk e kisha parë asnjëherë Avinashin kaq zjarr, kaq të papar. Edhe pse unë kam parë Avinashin disa herë nëpër trajnime, përsëri ky është bloku i shnimeve. Nga këtu fillon. Vazhdon. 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 Pra, të gjitha këto shnime i kam bajt tek vetëm tek eventi, pra vetëm për një ditë gjysmë event. Sepse unë mendoj që në çfarë do lloj momenti, në çfarë do lloj eventi, çfarë do lloj trajnimi që ti bën, ti mëson, ti rritesh, ti zhvillohesh, ti progreson. Dhe nëse shikoni tema e sotme është kush je ti? Dhe unë mendoj që është një pyetje më të rëndësishme që secili prej ne ti bëj vetes vet. Është shiko, është etiketa apo ajo çmimi apo emërtimi që ne i vendosim vetes tonë, cila na bën neve të vendosim apo të mos vendosim, të orientohemi apo të mos orientohemi, të ta përcaktojmë veten tonë, rrugën tonë drejt asaj çka ne duam të jemi dhe ne do të jemi. Pra nëse ti, nëse ne ti kodojmë veten tonë në mënyrën e dur, atëherë gjasat janë që çfarë do lloj vendimi që do marrim në të ardhmen tonë, apo dhe në të tashmen tonë dhe e të tjilë. Dikush mund thotë që unë jam avokat, unë jam biznesmen, unë jam ndërtues, unë jam investitor, unë jam i papun, unë jam i shkëlqyer, unë jam pafat, e tjerë. Në moment që ti e thua këtë gjë, ti e duke i thënë vetes tonë që kjo është. Pra edhe nëse del mund, nëse ti i thua vetes tonë që unë jam pafat, nëse del mundësia nesër, ti do krijosh 1001 arsye. Ti thuash vetes si jo, nuk është për mua kjo, diçka ka që nuk shkon. Sepse ti e ke etiketuar veten tënde në mënyrë të tillë. Nëse i thua vetes tënde që unë jam i shkëlqyer, unë jam rezolitës, unë jam fantastik, unë jam zjarr, atëherë absolutisht do dalë një situatë, një marrëdhënie, një moment e tjerë kur ti do ta orientosh veten tënde vetëm drejt kësaj gjëje. Pra vetëm drejt atij orientimi, asaj etikete që ti ke vendosur vetes tënde. Dhe do ju lutesha që gjeni pak kohë për veten tuaj dhe ta shkruani, ore çfarë mendoni ju për veten? Kush jeni? Kush jeni jetën tuaj personale, kush jeni jetën tuaj financiare, kush jeni jetën tuaj biznesit, në jetën tuaj shoqërore, në marrëdhëniet me njerëzit, kush jeni ju në shoqëri? Ore, kush je ti në shpirtin tënd? Se në moment që këto gjëra ne i kemi të qarta dhe i dim, atëherë çfarë do lloj vendimarrje që do bëjmë në jetën tonë është shumë e rëndësishme. Një nga gjërat më të rëndësishme, okay, vetëm nga trajnimi i Avinashit unë do ke mundësi të bëj me 10 tema. Por një nga gjërat më të rëndësishme është pjesa e vlerave. Edhe pse do e trajtoj në një live tjetër. Pra jo lidhet me kush je ti. Pra çfarë vlerash ti imponon vetes tënde dhe thua që ti ke për veten tënde, për jetën tënde apo për biznesin tënd. Dhe nuk është e thënë të jenë njëjta. Për shembull, për biznesin, vlera e vlerave për ne tek me është integriteti. Nëse në çfarë do lloj rrethane, një mik, një koleg, një punonjës, një vartës, një epror e tjerë, që donte kjo vlerë, është kënaqësi që unë mi dashur, rrugët tona ndahen këtu. Ndërsa për jetën time personale, për eglentin si eglent, vlera e vlerave, nisha e para fare, është shëndeti. Shëndeti mendor, shëndeti fizik, shëndeti shpirtëror e tjerë. Sepse të gjitha këto, pra nëse nuk ke këto, atë nuk ke shans të kesh të tjerat. Dhe e dyta është integriteti. E treta është familja. Te vlerat e mia personale. E katërta është rritja dhe e pesta është kontributi. Në moment që ti vendos këto vlera, ja përcakton vetes tënde se kush ti je, atëherë absolutisht çfarë do lloj vendimi që do marrësh për të ardhmen tënde,
për të tashmen tënde, për projektet e tua, për qëllimet e tua, për marrëdhëniet e tua, për biznesin, për punën, për jetën, do të lidhen pa tjetër vetëm me këto vlera që ti ke vendosur vetes tënde. Pra shumë rëndësishme se cili prej nesh të gjej kohë dhe të shkruani kush je. Për vete, për të tjerët, për familjen, për shoqërinë, për biznesin, për shpirtin e tjerë. Dhe këto kush je, mundohu ti mendosh nëse me të vërtetë je ai. Mendo përsëri dhe ndryshoj, është okay. Ndonjëherë duhet që kush jenë tonë, ato çka ne realisht jemi, duhet ta perceptojmë kush ne duam të jemi. Pra, nëse ti sot je i papunë, atë nuk ke pse thua që un jam i papunë. Un jam një person i cili po pret për një punësim fantastik. Po pret që t'japi një kontribut në shoqëri, po pret që të shtoj vlerë, po pret momentin e dur, bashkëpunëtorin e dur, që t'i hapet rruga dhe një zhvillimi personal, profesional dhe financiar. Dhe në moment që ti ja thua këtë gjë vetes tënde, ja thua dhe tjerëve, ja thua dhe gjithësisë, atëherë të gjitha dyert hapen. Dhe ty del rasti, del personi, del bashkëpunëtori, të del biznesi, del puna, sepse edhe ata janë duke të pritur ty. Moment që ti krijo, je duke pritur, je duke bërë gati, je duke kërkuar diçka, atëherë kjo diçka e do dali. Mos harroni. Shkruani, mendoni se kush jeni. Dhe pastaj vizualizoni, projektoni cilat janë vlerat tuaja. Ju uroj një super ditë fantastike dhe një javë të shkëlqyer. Dhe mos harroni. You rock! E, balaj rock tu! Kalofshi bukur, jeni të papar! Ju kam shumë gjanë, po mos i thoni njeriu.